Falë në rryrje, sërë Enea, sot ndurë su shmang një tjetër krim brënda familjes. Një bëbaj dënuar të rrirë largë me vendim gjukate familjes. Vetë mori pengë fëmijë dhe u fut me dhunë në banesën e ish gruas. Vetëm dërhyrje oficerve të reparti tonë më elitar, Reneas, shmangu tragedin. Por, rëngriti pyetje të reja lidhur me traumat që po kalon shoqëria shqiptare në rrugën e saj të gjatë dhe të mundimshme drejt hapjes. Vëllai i nënës të dy fëmijëve në Durrës tha se motra e tij ishte edhe ajo në rrugën e tragjedisë së Shkodrës ku një grua sipas versionit të deritashëm u mbyt në lumin në Bunë së bashku me tre fëmijët e saj për shkak të situatës traumatike familjare me bashkëshortin. Them sipas versionit të deritashëm, pasi megjithëse kanë kaluar kaq ditë, megjithëse janë parë pamje në kamera, megjithëse i shoqi i fatkeqës është në pranga, megjithëse është intervistuar personi i fundit që e takoi, policia ende nuk di akoma sakt as vendin në urën e vjetë të Bunës ku me gjas ka ndodhur fatkeqësia, dhe nuk është rasti i vetëm. Ai i fundit është polici i Shqiponia, i vrarë në një fshat të fjerit nga një person tashmë i identifikuar nga një familje tashmë e skeduar për krime dhe dënime. Një person që u cilësua çuni mirë nga një deputet i opozitës dhe që sot vazhdon të shpëtoj policisë 3 ditë pas krimit. Ironikisht, vrasi ishte djali një personi të dënuar për krime, ndërsa polici i vrarë i biri një polici, i cili e dëgjoi për vrasin e të birit nga sala operative ku ai ishte në shërbim. Me pak fjalë, kemi shtim krimesh. Dhe një pyetje, vetëm një pyetje. Po policia, ku është? Sikla. Mirë se vini në Real Story me mua në program sot dhe janë Ervin Karamuçi me Broma Karamuçi. Broma. Ne jemi duke program. Dy kolegët e mi, Etleva dhe Elia, autore e emisionit Gjërat Tona me Broma Etleva. Me Broma. Edhe Ervin Leka me Broma Ervin. Me Broma. Natyrisht do plasim për këto ngjarje, të cilat edhe më shumë se sa në sasi, në cilësi e kanë tronditur opinionin publik, i cili pret më shumë patyshim nga uniformat blu, cilat sot kanë përcjell në banesën fundit një kolegun e tyre, një djalë të ri 28 vjeçar, oficer i Shqiponjave. Ndërkohë sot pak më herë se tash, pra vetëm ndërhyrja e një reparti elitar të shkëlqyer si Renea ka bërë të mundur shmangjen e një tragjedie me përmasa të tjera, kur një baba, le ta themi, i çmendur ka marrë peng dy fëmijët e tij. Do flasim për këtë situatë dhe arsyet pse do mundohemi të japim përgjigje një pyetje e cila është e thjeshtë, pra ku është policia? Por përgjigja më mos jetë edhe kaq e thjeshtë. Megjithatë, një ngjarje tjetër që ka tronditur sot gjithë temi opinionin evropian ka qenë plagosja e kryeministrit të Slovakisë Robert Fico pas mbledhjes së qeverisë në një qytet të Slovakisë. Fico, një njeri i dorës fort, një populist i fort, i cili fitoi në tetor mandatin e tij tretë, Bevas ka qenë në prag të rrezikut për jetën pas një 71 vjeçar e ka qelluar 4 herë në bark me plumba. Fico është, ndoshta i kemi edhe pamjet, është dërguar me urgjencë në spital lokal, po sipas dhënave të fundit apo Karamuçi duket që gjendja e tij shëndetësore është e mirë. Ta kemi pamjet e arkivës të kryeministrit slovak, si në njëjet gjithashtu si i afërt me Viktor Orban dhe në linjet politike dhe një dashamirës, një admirues në distancë i Vladimir Putin. Mendoni, një kryeministër një vendi anëtar të NATO-s, anëtar të Bashkimit Evropian, i cili është edhe kundër. Këto janë momentet pasi ai është plagosur dhe është dërguar me urgjencë nga bodyguardi i tij drejt spitalit, ku ka qenë në gjendje kritike për jetën, por më pas njoftimet e fundit flasin që ai gjendja e tij është stabilizuar. Megjithatë, mbetet ngjarja e rëndë. Karamuçi, mua më kujtoi pak atë vrasjen e arkidukës Ferdinand nga një serb në Sarajevo në fillim luftës parë botërore. A le të themi goditja e një kryeministri të një vendi anëtar të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, që është kundër luftës në Ukrainë, në rryrjes perëndimit atje, kundër temi aktivizimit NATO-s e tjerë e tjerë. Ka shkaktuar dhe, goditet në mes ditës në Slovaki. Ka shkaktuar indignatë të madhe, sidomos tek Federata Ruse dhe më tej, të gjithë kanë cituar presidenti Biden, dhe kryeminist Rama pak minuta më parë, po indignatë edhe ka qenë Orbani i pari që ka dalë jodini edhe ai një format i ngjashëm me kryeministrin slovak, por nga ana e sigurisë aty ka dështuar, është një gafë e rëndë e mbrojtjes të linjës së dytë mbas qytetarëve.
Pra ka një mbrojtje të afërt, ata truprove të cilët e kanë shoqëruar në makinë. Ata që kanë futur në makinë. Ka dhe një mbrojtje e cila ri mbrapa qytetarëve që duan të atakojnë. Ajo mbrojtje nuk ka qenë. Karamuçi, ajo që më përshtypi ato një reagimi një këshilltari, ish këshilltari të zëvendës ministrit të jashtëm të Slovakisë, i thotë kjo pritej të ndodhte. Kjo pritej të ndodhte tani, shpresoj që politikanët ta kenë marr mesazhin. Tani bëhet fjalë për çfarë? Bëhet fjalë për një friksion midis qytetarëve dhe për shkak të linjës që mban Fico, bëhet fjalë për diçka më shumë se kaq. Për shkak të linjës që mban Fico, në mënyrë të vazhdueshme rrjetet sociale ajo është kërcënuar, ka një urrëti të madh nga ka kërcënimet e presidentes aktuale. Po, ka. Por kjo ka rritur masat e sigurisë ndaj tij, masat të cilat nuk funksionuan në rastin konkret, siç u përmenda, pra linja e dytë e mbrapme që quhet e vëzhgimit qytetarëve të cilët janë civilët, pra rojet civile, ata nuk kanë qenë, nuk kanë, dhe po të shikoni gjithë veprimet janë kryer nga pjesa e rojeve të afërta të kriminalit, sesa nga ata mbrapa. Ata mbrapa janë afruar, ka qenë një 6-7 sekond kritik që ai ka vazhduar të shtijë dhe askush nuk po i ulte dot armën. Ka qenë e pamundur për të ulur armën. Dhe kjo ka bërë që ai të merrte 4 plumba deri tani. Mendoni që mund të ketë pasojë për te Slovakisë, duke pasur parasysh miqësitë që ai ka, që ka miqësi transversale me ndoshta me Budapestin, por edhe me Moskën. Nuk e shikojmë, por është një rekord i cili do të shfrytëzohet shumë nga ana e rusëve përgjithsisht për t'i thënë evropianëve që ju çfarë janë pronësh, ju i vrisni. Do të kalojnë akuza politike dhe në arenën ndërkombëtare nuk do të priten mirë. Okej. Okay. Me gjërat tona, apo jo, Etleva, të merë pak me gjërat tona, me situatën, ti po merësh edhe me vrasjen e policit në fjerë, me gjitha të është e rëndë që, tash, edhe simbolika është e fortë, është jati ti policit ashtu e merë vesh për njërën nga salës operative, nërko vrasi është, vazhdon të jetë i lirë. Tjetë i lirë, për 3 ditës dhe policia nuk arrin do të zbuloj ku është. Të zbuloj vendodhë, sidomos në këto kohë që teknologjia ka avancuar, mjetët janë më sofistikuar se shkanë shënë edhe nuk po arrihet të zbulohet vendodhë e ti. Por më tepër se ka është do më vrasja një punojnë si policie, por më tepër me uniform, sepse ishte me uniform, pa qka se nuk e ishte marrën dhe dëtyrën, por shkon të shëtë mërë të shërbimin, do të thotë goditja vetë shtetit. Të që ta ministri bronë shumë sot. Po, aji është përfajsues i shtetit. Është njëri me uniform që është përbal për të ruaj të rendin, sigurin, dhe aji kriminelli guxon, sfidon shtetin dhe policin duke vrarë një prej tyre. Për më tepër që kishte një të shkuar, ndoshta veta i jo ashtë të rënd, por familjarët e ti, që ishin të përfshirë në krime, vllai është i dënuar për vrasje, për një vrasje që të ndodhur në atë fshat, që dyshohet ke ndodhur për hakmarrje, vetë banorët, të paktën siç kanë deklaruar, kishin dijenin që këta persona të kësaj familje mbanin armë, por nuk u bë asgjë, dhe ai lëviste me armë qetësisht dhe guxoi të qëllonte punojse e policisë. Ervin, ti e ke ndjekur ngjarjen më një herë atje për 2 ditë rresht dhe duket vrasja e tij me një vrasje e policit ndjer me një plumb në kokë, nuk duket të themi një policia e variantin që kanë qenë dy makinat e tyre afër me njëra tjetër etj. Po ndërkohë, le të themi, nuk duket vrasja aq pasionante apo emocionale për i fërkim makinën në momentin që temi ekzekutori dyshuar e ka ekzekutuar policin me një plumb direkt në kokë. Fillimisht pra, se për shkak të goditjes emocionale se po bëjmë lidhjen, është kjo sotmja e kryeministit slovak, që duket që ai ka goditur më shumë plumba, po asnjëri prej tyre nuk ka qenë vdekje prurës, pra derisa ai është gjendje stabile, duket që ka qenë më tepër një gjë emocionale. Kurse vrasja e policit me një plumb në kokë. Pista në fakt tashmë është edhe pra cilat janë pistat, po? Tek pjesa e një konflikti të mëparshëm që mund të ketë pasur edhe efektivi i shqiponjave në Vrucën Aliaj me 23 vjeçarin tashmë i cili prej 3 ditësh ende nuk po ngjendet pavarësisht se në terren është janë edhe forcat e reja zgan Mërnicës. Për sa i përket pra deklaratave të para që bëri edhe vet policia, por edhe drejtori i policisë së Fierit u tha se ata kanë pasur një shkëmbim me makinë dhe pra autori Azgan Mërnica në një moment të paktën sipas dinamikës që është krijuar edhe në
ngjarja ka tentuar që të godas me pjesën automjetit makinën tjetër të Novruz Canalie dhe këtu ka nisur edhe konflikti. Por më pas pra duke ndjekur të gjithë dinamikën edhe mënyrën e ekzekutimit me një plumb të vetëm në ball pra në pjesën e kokës që i ka shkaktuar edhe vdekjen, duke mos pyetur mund të themi edhe për nënën e tij të cilën e ka pasur në automjet, të gjitha këto të çojnë pra në një pistë tjetër për sa i përket një konflikti të mëparshëm që mund të lidhet edhe me detyrën e efektivit në Vrutë Sanalie, pra efektivit të Shqiponjave, pasi në qytetin e Fierit, të paktën në fshatin Baltës, ku ndodhi edhe ngjarja, sigurisht është një zonë e vogël dhe të gjithë njihen me të gjithë, pasi është një qytet e vogël me pak popullsi dhe në Vrutë Sanalie, të paktën sipas informacioneve që kemi marrë, kishte një njohje në distancë me personin në fjalë, pikërisht edhe për shkak të problematikave që kishte familja e tij, si jati që ishte dënuar për një vrasje, por edhe vëllai që po ashtu është i dënuar me një vrasje pra. Ndërkohë në Vrutë Sanalie nuk kishte një efektiv i ri në atë zonë. Kishte 4 vite në punojnë si policisë së shtetit dhe 2 vitet e fundit ishte pra efektiv i forcave Shqiponia ku ka qenë duke marrë edhe detyrën momentin e ngjarjes. E teva ti ke përvojë gojazë gazetar, le të themi nuk janë të rralla për fat keq rastet e goditjes policisë, por mua më rezulton gjithmonë që kjo ka një kurb që përputhet me atë, si më thënë, edhe me një situatë jo të mirë të uniformave. Pra ka një, në momentin që temi shteti tregon dhëmbët, tregon dhëmbët e policia. Dhe në momentin që policia temi ka situata të caktuara, atëre dhe temi krimi merë hovë dhe merë guxim. Po pse, cila është arsyeja kësaj radhe? Duke e shpjeguar... Se ne shikojmë rastet, shikojmë, le temi, unë dhe shikojmë me shqetësim shtimin e rasteve, po, që cilësisht janë të qia. Po, radhjet e të dhe unë, sepse ka një, shihet një shtim i kriminalitetit, shumë specialistë brënda policisë, psikologë, lidhen dhe me periudhën, që është në këtë periudhë ka gjithmonë domthon vit pas viti ndodhin në ngjarje, por duke ka përcyer këto të paktën ne që analizojmë ngjarjet që ndodhin, në momentin që ka një rritje të numrit të krimeve, atëherë edhe persona të caktuar, o qoftë me precedent, qoftë edhe që sfidojnë her pas here policinë, marrin zemër dhe guxojnë të shkojnë deri aty sa të godasin një punonjës policie. Përgjithsisht kështu ka ndodhur më përpara, sa herë që ka pasur konfrontime të tilla, kanë qenë pas situatave të rritjes së kriminalitetit. Do të thosh ndikon dhe kjo për është ajo copycat, pra fillojnë dhe kopjojnë njëri tjetrin dhe rasti fatkeqësisht rasti i fatmirësisht nuk doli ashtu, por fatkeqësisht mund të shkuar dhe si rasti rasti i Shkodrës. Ke rasti i Shkodrës, Ervin, edhe një rast që ti e ke ndjehur nga afër, unë e thash në editorial. Si ka mundësi që dhe temi nga pamjet, nuk dua të fajsoj askon, për ku unë dua që drejtësia të bëjë punën e vetë, po ne jemi gazetarë, nuk i temi nuk i shmangim dot. Ti e shikon momentet e fundit gjallë të fatkeqës bashkë me fëmijët, personi fundit me cilin e është takuar, pamjet janë aty, ajo nuk duket që është një person që po shkon drejt, le temi nuk dua, po si ka mundësi që policia nuk jep akoma një version të vetin për këtë ngjarje? Ose të paktën, sepse nga ana tjetër nuk e kuptoj pse mbahet i shoqi në burg sot e kësaj dite. Pra diçka nuk shkon në historinë. Ka një paqartësi që nuk e di, krijohet me dashje apo pa dashje edhe nga puna e policisë. Në fakt, policia e Shkodrës nuk e ka arrestuar më njëherë pas ngjarjes që pas zhdukjes së nënës pra Alma Arazi me 3 fëmijët e saj të mitur, por është dashur gjetja e trupit të 9-vjeçares që më pas nga përshkatarët, pra që më pas nisi edhe një hetim, është marrë dëshmia e motrës së Alma Arazit, e cila më pas pa deklaroi se bashkëshorti Erbysi e dhunonte psikologjikisht, por edhe fizikisht. Në këtë moment e ka hyrë edhe policia e Shkodrës për të bërë verifikimet që më pas rezultoi se Ergysi ka ushtruar dhunë të paktën sipas hetimeve që janë deri më tani psikologjike që mund ta ketë çuar në këtë akt. Ndërkohë për sa i përket po flas për aktin, le të themi të ishte në Shkodër apo jo. Policia thotë që ka ndodhur tek ura e vjetër e punës, po si, se edhe temi, ma e sa e njohun, nuk është dhe një gjë ka që letë që ti të marrë së të fmi cilët në foto janë të vejgjët, po të këpame të regonë që janë më të mdheja, po janë pak më të rritur fmi të fatkeqë. Pra, ideja si ka ndodhur, si ka qënë, temi, dinamika e njëjarës, është ndeja pa qarta, po jo. Nuk e kanë sëruar. Vion të mos e ketë.